Këtu në fshatin Mërqit e Lezhës kanë nisur punimet për restaurimin e kishës së kuvendit të Arbrit. Promotor i kësaj nisme është bërë famullitari kuklit Dom Niku Gjini, i cili gjithnjë është marrë me restaurimin e objekteve të kultit. Punimet restauruese këtu kanë nisur që në muajin prill dhe është ndërhyrë tek zëvendësimi i çatis, forcimi e zgjerimi i lterit dhe mureve që do vejoj me sistemimin e brendshëm të objektit oborrit të tij dhe restaurimin e qeles, ndërtimi së cilës daton në vitin 1664. Pra këtu jemi në qendrën historike të kuvendit të Arbrit, ku shihen që vazhdojnë punimet të cilat kanë filluar faktikisht në muajin prill për të rikthyer një kujtes me vlerë të madhe historike, siç ishte majtja e kuvendit të Arbrit në vitin 1703, të nxitur nga Papa Klementi, pra Papa Albani. Deri tash janë bërë ato, po themi, punimet elementare, sepse është ndryuar krejtësisht qatia, duke zëvendësuar atë të vjetrën dhe është bërë në mënyrë shumë cilësore, normalisht ka një kosto të madhe edhe qatia dhe tani dhe mbrana i kemi vuë disa piketime të një risistemimi të mbrenshëm të kishës dhe ato normalisht do zhvillohen të shëtutje njërë matë detajume, njërë ma konkrete dhe pastaj do shofim pjesa e sistemimi tjetër i obori dhe shpesojmë dhe qelja që ka qenë veni i banimit e kuvendit të Arbrit, të atyre që janë bashkuar këtu për të diskutuar problemet shqiptare, e cila është ndërtuar nga vitin 1664, që dhe ajo të merë formën e vetë të për atë forcohen muret të bat një tip ambienti muzal. Hartuësit e programit të rivitalizimit të qendrës historike kuvendi i Arbrit, arkitekti Aleksandr Jushi dhe skulptori Sadik Spahia, në punën e tyre po ruajnë vlerat originale të objektit dhe gjithë mjedisit për rreth ti. Ne bashkë me grupin e projektues, jemi mundu që të bëjmë një konservim memorie nga çka ka qenë kuvendi i Arbrit. Jemi mundu që projektin ta shofim në tërsi si sit, pra të marrim kishën, të marrim qelen, të marrim edhe ambientin ku ndodhemi. Jemi mundu të ndajmë edhe pjesën e projektimit dhe ndërtimit në disa faza. Kemi pikës pari me marrë me pjesën e kishës, që ka qenë qëllimi jonë, ka qenë që të rujmë atë që ka qenë. Jemi mundu bashkë me fotot, bashkë me historitë ka qenë vjetë që ta rikthejmë kishën sa më afër originalitetit. Për rekonstruksionin e kishës së kuvendit të Arbrit, si një nga ngjarjet më të rëndësishme të qendresës së historisë, gjuhës së kulturës shqiptare, po kontribuojnë me donacione private shqiptare nga Zvicra, Kosova e trojet e tjera shqiptare. Një kontribut të rëndësishëm po jep dhe bashkia Lezhë, e cila ndonëse një terren mjaft të thyrë malor bëri të mundur ndërtimin e kësaj rrugë të re me gjatësi afër 2 km që lidh kishën e Arbrit me rrugën kryesore. Për ruajtjen dhe promovimin e objekteve të trashëgimisë tonë kulturore historike, Bashkia Lezhë ka marrë përsipër dhe rekonstruksionin e qeles si një nga më të vjetrat në rajon, e cila, siç shikohet nga pamjet, aktualisht është thuajse e shkatëruar. Punimet parashikohen të përfunojnë vitin e ardhshëm, që përkon edhe me 320 vjetorin e kuvendit të Arbrit.